Edhe si vjet druri i përngroje mbetet me çmim të njëjtë sikur se vitin e kaluar. I njëjti do qitet për 2370 denar për 1 metër kub A, kurse dushku 2450 denar. Nga drejtoria e pyjeve të Maqionisë, njësia rajonale Gostivar, theksuan se nga fati për pages në këste për të furnizuar me drujt, e i cili ka përfunduar në gjysmën e muajt të kaluar, në Gostivar ka pasur 411 aplikime apo 5137 metër kub dru për ngroje. Drejtori pyjeve të Maqionisë, njësia rajonale Gostivar, Fore Miloshevski, theksoj se asnjë aplikues nuk është refuzuar. Duke llogaritur edhe ditën e sotme, 1 prillin, përmes shpalljes publike për furnizim me dru kishte gjithsejt 411 aplikime, apo 5137 metër kub dru për ngrohje. Kishte shumë aplikime nga subjektet juridike për personat fizik, për qytetarët të cilët merren me ndonjë prodhim apo për nevoja personale, siç janë picerit, furat e bukës e të tjera, asnjëri nga ata nuk u refuzua. Dërsa nga sot deri më 15 prill, kontratë duhet të lidhin personat fizik, shoqatat pensionale, si dhe familjet sociale. Këta të fundit, nëse do bëjmë pagesën me njëhershme, do kënë 10% lirim nga shuma e caktuar, dërsa pensionistët 2%. Këj korisnicit e zë pensionerit e... Te pensionistët, nëse me ata kemi lidhur kontratë për mes shoqatave pensionale, për ata kishte lirim prej 2%, një vendim i marrë nga bordi drejtues i ndërmarrjes publike Pyjet e Maqedonisë, kurse për familjet sociale kemi lirim prej 10%, nëse drurin e paguajnë me pagesë të njëhershme. Furnizimi me drurin nga ana e Pyjeve të Maqedonisë do bëhet pas pagesës së gjysmës nga shuma e përgjithshme. Miloshevski theksoi se depot janë të obliguar që ahun të shesin për 2900 denar, kurse dushkun 3000 denar për metër kub. Si pas të dhënave, për një sezon groje në Gostivar, të nevojshme janë rreth 15.000 kub druj, dhe kjo vetëm për mes shitjes që bëhen nga Pyjet e Maqionisë, pa mos llogaritur depot private.